Mirë një tha mua, thërë. A më është, a po me himra e ka? Jo, du është të ndalune këtë me hi. Po, me shko më shumë. Po, du është të ndalune ose këtë janë ngrot, du të bajnë me hi. Në ngrot të janë me këqyri, s'me këqyri ngrot të janë. Po, nuk bajnë me hi. Po, mas dy ditë ose. Po, më më thërë mra. Dizion, Sofia, qyshë është, a kona i zemë? Jam bronë që e këni bukurë. Po, me kërë me kërë një që e bruna. Shumë bukurë, shumë i. Po, a kona i zemë, drej, qëka në kohë? Një vojzë e këni. Vojzë, e pas ka lëjë e punët. Pse, e të tri? Një shë, ne Allah hinë, që pas ka bukurë që. A punën të këtu? Mu e tërë, a kohë mundësi, dy qyshë, me këthizën, njam shelë krejt, krejt njam shelë këthizën. Ose një lillë njëja, diçka me i bo. Se kur të rritët, mës për ma s'plëk vizën e mështën një me mja kajt nëmen me mytë me si pesh një jafar kundre.